ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الأمور وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وبعد. فلن درويم اللهن أمضروار ذبيم صلوات ذا السلام ببيغام بيرن أبكوار صلى الله عليه وسلم اتسل تريتا أبت لزر مسلما ياكوش دي توحيد الله عز وجل نسيم ماضي الله تبارك وتعالى ذبون كرسور ذبارم كرسور برتسل نشت درب Pejgamberi alejhi selam ishte që të spastroj besimet e njerëzve, ta largoj besimin e kotën nga ai popull në të cilën ishte dërguar, dhe pastaj krejt njerëzit në botë të përfshijë ajo dritë dhe nuri nga i madhi Allah Azza wa Jall, në mënyrë që njerëzit të largohen nga besimet e kota njëherë dhe për gjithmonë. Paqja dhe shpëtimi Allahut Azza wa Jall qofshin mbi të dërguarin Allahut Azza wa Jall dhe mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët rasojnë dhe shkojnë rrugës së tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj vëllezër musliman, shejtani i mallkuar, iblisi i mallkuar, prej se ka larguar Allahu Azza wa Jall nga mëshira dhe rahmeti i tij, është zëtuar se nuk do të lë mundë, nuk do të lë hile, nuk do të lë rrugë dhe drëdhi pa përdorur, nuk do të lë metod pa përdorur për të lajthitur dhe devijuar bejt e Ademit alayhis salam, për të larguar ata nga rruga Allahut Azza wa Jall, nga rruga xhenetit, dhe për të i dërguar drejt në xhehenem. Thot Allahu Azza wa Jall, ka thani iblisi i mallkuar, fabima aghwaytani laqudanna lahum siratakal mustaqim thumma laatiyannahum min بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. نقا آيات شتموا مفربوزة ذمي لارغوة do t'i vi rëbëve tu, do t'i dalë për para njërzimit dhe do t'i largoj nga rrugë e jo të vërtetë, do t'i silëm atyre nga edjahta, nga emajta, do t'ju dalë para dhe mrapa, me fjalë tjera nuk do t'i lëmë të të përdorur për t'i larguar rëbë të tu o zoti jem nga rrugë e jo të, dhe shumicën e njërzimit nuk keme i gjeti o zëtë besimtar falinderus. Të janë fjalët të mallkuarit dhe premtimet e iblisit të mallkuar se do të punoj, nuk do të lodhet kurrë, vetëm për të lajthitur dhe për të devijuar njerëzimin nga rruga e vërtetë.
Kështu që vëllezër musliman, me plot kuptimin e fjalës dhe me plot përgjegjësi dhe me plot të drejtë, themi se iblisi i mallkuar, shejtani i mallkuar, bë armiku më i përbetuar i njerëzimit që ka pasur njerëzimin ndonjëherë. Inna shejtane lil insani aduvun mubin. Me të vërtet shejtani, thot Allahu, është armik i përbetuar i njerëzimit. Pra keni dron, hapni syt o ju njerëz, dhe keni dron ndaj artij armikut të përbetuar. Pastaj vëllezër musliman, prej sukseseve dhe dërdhive të mëdha, të cilat i ka përdorur iblisi mallkuar dhe ka pasur sukses më të mëse shumë të në to, është largimi njerëzimit nga rruga Allahut, gjithsesi adhurimi i varrezave, dhania njerëzve mas varrezave, mas adhurimit të varrezave. Kjo hile madhe shejtanit ka krye punë prej kohës së Nuhit alayhis salam, thuaj se prej fillimit të dynjas, ka krye punë të Nuhit alayhis salam, gjithsesi populli i tij, dhe i bëri popullin e Nuhit që t'ja adhorojnë të vdekurit. Pastaj Allahu Azza wa Jall e dërgoj Nuhin për pejgamber, për t'ja tërhjekur vrejtje njerëzimit të, se mos i adhoroni të vdekurit, mos i lutni të varrezat, mos i madhroni varrezat, këthenu të Allahu Azza wa Jall, këthenu të krijusi, ndorën e ati të cilit, në të cilin është dëmë dhe dobija. Thët Nuhi Aleyhis Salam, قال نوح ربي إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ويغوث ويوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلى ضلالا. نوح عليه السلام بثت زوتهم pa në kohët Allahu Azza wa Jall, pas të shithirë e të popën rrugën Allahut, për hiqma pak se 950 vite, për thotë o Zotë jem, ata janë larguar për rrugës e vërtet, ata i kanë larguar popëllin nga rruga e vërtet, dhe i kanë thënë pra të partë të tyre, i kanë thënë popëllit mëse në dëgjani Nuhin, mëse lëni zotrat e juaj, të cilit i keni pas, e që kanë qenë 5 zotrat e tyre, وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويوق ونسرا. كتا پس امرا تزوت رضت تيرا چي تسيك الله نو قرآن ذثت نوه كتا شم نيرز الزوتيون اكان همبر ذا مسلة چافر نكي الدنيا ذا مسلة چافيرا پايش كترو كان فانو لما يديتار تسلام كمن تطور تأييت القرآنور se në kohin e Nuhit alayhis salam, gjithsesi para se me ardhë Nuhi, këta 5 persona kanë qenë njerëz të devotshëm, njerëz të sinqert, dhe pasi kanë vdekur, kanë shkuar iblisi me dallaverët dhe dredhitë e tij, shejtani i mallkuar, të ata të cilët kanë trashëguar, kanë mbetë gjallë pas tyre, dhe ju kanë thënë, se të partë juaj që kanë vdekur, kanë qenë burra të mirë të devotshëm, edhe ju dohet me ndjek rrugën e tyre dhe për me përkujtue punën e mirë që kanë bërë ata, nuk kanë qenë keq, nuk ka qenë keq edhe ju me i vizatuar, me i bërë disa busta labitar në formën e tyre, në mënyrë që kur të shifni ju ata u apërkujtojnë personalitetin e tyre, adhurimin e tyre, ibadetin e tyre, dhe ju bëni ibadet si ata dhe afrohni të Allahu. Dhe u ka hjeshua njerëzve këtë punë të shëmtuar sa për fillim, dhe kanë vepruar kështu pa i adhuruar ata, dhe pasi ka vdekur ajo gjenerat dhe ka ardhë gjenerata tjetër, iblisi mallkuar u ka thënë atyre se të parë të juaj, kur kanë hasë në hallë, kur kanë pas probleme, kur kanë pas telashe, kur kanë deshë me kërku e shërim nga Allahu, largimi dhe shërim nga ndonjë smundje, apo largimi ndonjë brengë dhe mërzije, janë shkuar të vërezat të këtyre njerëzve dhe janë lutur të ata dhe Allahu është përgjegjur. Dhe kështu kanë vepruar ata dhe kanë ranë në shirkë, i kanë bozotit qaqë pevrejtur fare.
dhe ka dërguar Allahu Nuhin alayhi salam dhe pasi kohë të gjatësh tham nuk ka arritur Nuhit i bindja ta njerëz të kthehen rrugën Allahut dhe dërgoi Allahu tufanin për mbysjen kataklizmin e kësaj dynjaje ku i përfshiti uji i krejt dynjan siç është njohur në Kur'an dhe librat e tjera të shajta që kanë qenë para Kur'anit të madhruar. Adhurimi varrezave, madhrimi varrezave ka vazhduar dhe të popujt e tjetër të tjirë pas Nuhit alayhi salam, sepse tham shejtani mallkuar është zëtuar se do t'i lajthip dhe t'i largon njerëzimin nga rruga Allahut. Ka vazhduar gjenerat pas gjenerate, një gjest i tillë shëmtuar, deri te pejgamberi alayhi salatu wassalam. Edhe mes pejgamberit sallallahu alayhi wasallam, ka vazhduar edhe në këtë ümmet, vazhdon edhe sot. Dhe dhe të vazhdoj deri sa ka thonë Allahu të bareke wa ta'ala. Vlazen muslimon, do shta mund të thot dikush, qka na hyneve nu dhe kjo tem, qka rëndësie ka kjo tem, adhurimi dhe madhrimi vorezave, ngritja shtepijave mbi voreza, ngritja tyrbeve mbi voreza, ofrimi të Allahu në përmjet atyre të vdekurve, qka peshe ka të kne, kurse ne nuk ja adhurojmë ato, Ne adhurojmë Allahun Azza wa Jall. Themi po, vëllezër musliman, ashtu është në shoqim të parë. Allah ka mbrojt këtë shoqëri. E ka mbrojt nga adhurimi i varrezave dhe madhrimi i tyre. Dhe kjo është nimet dhe dhunti e madhe Allahut. Janë larguar muslimanët nga Islami. Shumë shtylla të dinit Islami kanë larguar, i kanë anashkaluar, i kanë lanë anash, por falë Allahut Azza wa Jall. Nuk kanë ra në shirkë, nuk i kanë bëzë zotit shëqë, nuk i kanë madhruar të vdekurit. Me gjithate, edhe kë popull nuk ka shpëtuar nga madhrimi vërrezave dhe lutjet e vërrezat. Jemi në prak të një feste të shëmtuar, e ashtë të quajtur shëngjëgj, nga e cila nuk e dim se ka ka ardhë zanafila saj në mesaktësisht, por e dim se nuk është feste muslimanve, nga vetë emni saj dhe nuk ka të bëjë me islam dhe më muslimant asgjë dhe në kitë fest dhe gjatë taj feste dili dhe shiqa dhe bënja një veshtrim tyrbeve të ndërtuar ambi disa vareza rrëth Prishtines dhe anën banë Kosovës dhe vendet të tjera dhe shiqa se qka bëhet gjatë asaj feste nga muslimanët afrohen njerëzit ato vareza Falin namaz, silën rrëthyre dhe bëjnë tavaf, lutën të ato vërreza, kërkojnë prej tyre me ishpetu Allahu, kërkojnë prej tyre rrëzk, furnizim, shërim, largim të smundjeve, largim të brengave, kërkojnë fat, kërkojnë fëmi, derdhin gjak prejnë kurbana, dhe lojët të ndryshme të ibadeteve, që nuk i bëjnë vëllahi në për gjamia. Nuk i madhrojnë gjamiat Allahut Azza wa Jall, ku janë vendet që duhet të madhruar, sa i madhrojnë shtëpijat e shejtanit, sa i madhrojnë tyrbet, që është adhurim dhe vepër të mallkuarit shejtan. Dhe ata njerëz vllazën musliman, pa deshtare, kanë rënë në shirk, i kanë bërë zotit shoq. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, Shumë shtut për neve, ka pas drotë të madhe, se do të ndodhë një dykuri e tillë në imetin e vetë, dhe ja ka ndodhur dhe është duke ndodhur. Edhe në smundjen e vdekjes, edhe dhimë më të mëdha kur i ka pas alayhi salatu wassalam, dhimë të mëdha të vdekjes, pak ditë para se më vdekë, pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, qatel Allahu l-Jehude wa n-Nasara, ittakhadhu kubure enbijajihim mesajit, Allahu i vraft jahudit dhe të krishterët të cilët i kanë bërë vorezat e pejgamberve të tyre gjamia dhe ka thënë alayhi salatu wassalam inna min shirari nas njerëzit më të këqi janë men të drik humus sa vë hum ahja njerëzit më të këqi janë ata të cilët inzen kiametit duke qenë të gjallë vë ledhine të khidhu në lëkubure mesajit dhe ata të cilët vorezat i bëjnë gjamia Njerëzit më të këqi janë ata, njerëzit më të këqi, ështu të pejgamberi alayhi salam shumë, ka pas drotë të madhe shumë, dhe ka thonë, o zëtë,
u ne kërkoj prej teje që vorrëja mës të më bëhet xhami, vorrëja mës të më bëhet tyrbe, mës të madhrohet vorrë im, mës të merret vorrë im i dal, më lutin njerëzit të ajvar, por ja e kanë do vllazën musliman, dhe është duke ndodhur sot tek ne. Dhe nuk ka dyshim se dëmet janë të mëdha dhe të panumërta, dhe nuk ka dyshim se zemra çdo muslimani e cila thot la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah rënqethet dhe brëngoset dhe mërzitet kur ndëgjon se çka bajnë ata ashtu quajtorit musliman gjatë kësaj feste në para ato varreza, por qoftë edhe jashtë kësaj feste. Prej dëmeve të mëdha të cilat janë me ngritjen atyre varrezave, atyre tyrbeve, është madhrimi i tyre, gjatë që është haram në islam, marja atyre për festa, e ne e dim se kemi vetëm dy festa në islam, që ne ato i quajmë bajrame. Pastaj, ngjashmëria e tyre, gjithsesi ati i badeti, i ngjajnë me ta adhurime të mushrikve, të paganve, të cilët e adhurojnë idolet e ndryshme, që nuk kanë dëm asë dobi. Pastaj, bindja tyre, se prej tyre kanë hajrë, prej tyre kanë dobi, sa ato vareza të largojnë të ligen, sa ato të sielin të miren, sa ato të sielin fadhelim të ri, dhe të tjera dhe të tjera, dhe me këte i përngjajnë, dhe me këte i përngjajnë të krishterve, evrejve dhe mushrikve, pastaj, lodhja madhe, hargjimi i madh, por edhe gjunahi shumë i madh, pastaj vdekja sëneteve dhe rinjallja bidateve, pastaj prej dameve të mëdha është edhe dëmi i cili i bëhet të vdekurve, sepse të vdekurit rëndohen me ato lutje dhe adhurime që bëhen varrezave të tyre, ata nuk janë të knaqur me to, ata i orrejnë shumë ato, i nënçmojnë shumë dhe nditen e kiametit të distancohen prej aty të cilët i kanë madhruar pranaret atyre varrezave. Pastaj vëllezër musliman, pejgamberi alayhi salam ne ka bërë neve sunnet dhe legjitime që ne kur të shkojmë te varrezat të japim selam atyre, ta lusim Allahun azza wa jall për mëshirë ndaj të vdekurve, ndërsa të atillët e kanë ndruar krejt këtë proces dhe i lutën të vdekurve vend se të lutën Allahut për të vdekurin. Ata i lutën të vdekurit dhe ai nuk është një gjendje as të bajdëm as dobi, kështu që i kanë bërë dëmve vetes dhe të vdekurit. Po vllazën musliman, kjo është një realitet prej realiteteve që po kalojmë ne sëymet i pejgamberit alayhi salam. Tut një Allahu të madhruar, runu dhe keni dro, mës të shkon mendja dikuj me shkua në për tyrbe gjatë kësaj feste të shumëtuar e cila nuk ka të bëj me islam. Tut një Allahut, mës e lënë të afërmi të juaj me shku, mës e lënë të afërmi të juaj edhe mi afro, edhe me marrë pjesë, edhe nëse shkojnë pa qëllim të madhrimit të atyre varrezave, sepse atë zbret hidhrimi Allahut azza wa jall, zbret mallkimi Allahut azza wa jall. Ata njerëzë të cilët shkojnë atë vende me ato qëllime, futen në mallkimin e Allahut dhe të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Tut një Allahut azza wa jall lëzër musliman, sa e njeri i cili vepron një gjatë të tillë, shkon atje dhe fal namaz, shkon atje dhe bën tavaf, shkon te vorri dhe kërkon lëmosh, kërkon shpëtim dhe shërim, therr gjak atje, ai ka dal prej dinit Allahut azza wa jall, e ka mohuar Kur'anin e madhruar, e ka mohuar profetin e bekuar, dhe ai ka nevojë me përtri imanin vllazën musliman, dhe nëse nxen vdekja çat gjendje, nuk ka me i krye pun namazi, nuk ka me i krye pun agjërimi, dhe asnjë punë nuk do t'i kryen atina, nuk do t'i kryen dobi. Tut një Allahu të madhruar, lëftoni bidatet vllazën musliman, lëftojeni shirkun, lëftojeni, se përndryshe nuk vjen rahmeti Allahut, nuk i vjen në mëshirë Allahut azza wa jall. Allahu na mëshiroft neve ya rabbel alamin, na i pasroft zemrat nga adhurimet dhe bindjet e kota. Allahu dhe zoft lëzër dhe motra tona ya rabbel alamin. Allahu na bëj për atyre të cilët shkojnë rrugës e Allahut azza wa jall dhe rrugës i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij besnik. Pastaj vëllezër musliman, bini istighfar dhe kërkoni falë për vetveten e juaj dhe për vëllezërit musliman
dëshmon në përgjësi dhe dijenë se Allahu Azza wa Jall është falës dhe mëshirshëm. Innehu huwal ghafurur rahim. Kulli qawmin wa ma sharr wa sawfa yahmi wa yansur wa sawfa yu'ti wa yudhfir وسوف يحمي وينصر وسوف يعطي ويدفر أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر الله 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 أعلى وأكبر الله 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 أقوى وأقدر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقلة الليل إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت ونعمت على عبدك ورسولك إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل Falenderojmë Allahun të bareke wa ta'ala. Falenderojmë kryusin, sundusin, vikqyrsin, furnizusin e gjithësis. Pashta e lusim Allahun azza wa jall mena udhuzu. E lusim Allahun azza wa jall mena quen gjenet. Dhe mena udhuzu me punu gjdo punë e mire cilën na drejtan drejt gjenetit. Dhe kërkojmë prej Allahut mena rujt prej gjehnemit dhe gjdo punë e cilat të qënë gjehnemit. Kërkojmë për të madhët Allah me nashtu e dijen, me në kujtu atë që e kemi harru, me në mësu atë që nuk e dim, edhe me në bërë për atyre të cilët punojnë me atë që e ka mësuar Allahu i madhruar. Pastaj bim salavat dhe selam, pas edhe shpëtimi Allahut, qohën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam të dashurin Allahut azza wa jall, i cili në mësej që është të adhërojmë Allahun, që është jetojmë në këtë dunja, si të vdesemi dhe që është dalimi Allahut për para. Në të rëgaj që ka na për të neve nesër, pasë të jetëm shpirë dhe të futëm në vërreza, në të rëgaj neve nesër, që ka na për të kur dalimi për Allahut, që është balafaqohemi, me që ka balafaqohemi, dhe mënyrën e mbrojtjes nga jo ditë aram dhe vështirë, Në të rëgaj gjithë gjatë, alehi salatu wa salam, në të rëgaj se njëri ju dohet jetoj si musliman, si rab kërjes e Allah, të ndryshë nuk bënd të jetohet në kitë rozull të kësor, nuk bënd të jetohet në ndryshë. Pastaj vëzër të ndëruar, kemi thënë se nga anë logjike, pa dhe nga anë fetarës, po diskutojmë nga anë argumenteve fetare, Se ndjenja e njeriut në shpirt për ekzistime e një superfoqie të madhe, është e pak shmangshme. Dhe se besimi ekziston tek njerëzit. Ekziston ai besim. Mundohet kush mundohet me ik, për dhe nëse mundohet me ik, në qasët dhe momentet më të vështira, kam ju kryo ati besime dhe asaj ndjenje të mbranshme të cilën e ka ai njeri. Vetëm besimi në Allahun Azza wa Jall afwa mjafton. Shumë njerëz e besojnë Allahun, edhe krejt e besojnë Allahun. Pavarësisht mënyra të gabueshme dhe mënyra të drejtë, shëndosha. Allahun e besoj. E din që nisi për fuqi. Me besu Allahun Azza wa Jall, a është ballë. Nuk ka bëllë për njëriun, për krijesën, se kurse ne që jemi. Në tërë paqarët dohet futen siljet, veprat, adhurimet që ne i quajmë ato i badetën jetën e përdëqme.
Nëse prenojmë dhe besojmë se Allah është Zot dhe krijuesi i botrave, atëherë çka do të thotë ibadet, adhurim? Zoti për një ofëm se është superfuqie madhe dhe krijuesi çdo gjëje. Çka do të thotë adhurim ibadet? Shqyrtim të parë, kur të themi dikujt nëse ne adhurojmë Allahun dhe i bëjmë Allahut ibadet, gjithmonë shkon veshje dhe mendja te namazi, te zekati, te agjerimi, te haxhi, te sadakaja, lëmosha. Dhe themi se këtu janë ibadete. Dhe është e vërtet se këtu janë ibadete, po këtu janë një pjesë e ibadeteve, adhurimeve me të cilat falenderohet, madhrohet, lavdrohet krijuesi subhanahu wa ta'ala. Por jo vetëm kaq vëllazër. Islami dërme nga të regu neve se adhorim i Allahot nuk ka vetëm namazet dhe zeqatit, por gjdo levizje e jotja, gjdo hap, gjdo pun e mirë, në përmjet të cilës kërkan afrim të Allahu dhe shpërblim të krijuesi, të numërohet adhorim i badet, edhe nëse në esencë nuk është adhorim i badet. Çdo vepër e mirë, e pëlqyer, në përmjet së cilës kërkan afrim të krijuesit dhe shpërblim pe i tina, shëndrohet dhe nëmrohet adhorim ibadet dhe për te ke sevap të madhë. Kështu që njeriu ushqehet dhe me hangë është halal, por kur ushqehet njeriu për më forcue, pastaj me dalë me punu, për më forcu, pastaj me agjeru, me bo i badet, i shëndrohet ushqimi tina në adhorim në i badet. Kur njeri u martohet, me qëllim me rujt vetë vetën e vetë dhe bashkëshortërën prej haramit, qaj e martes e tina shëndrohet në i badet, në adhurim. Bëhet ibadet ajo, bëhet adhurim. Pra dhe martesa është ibadet adhurim. Për më argumentu këte dhe më mirë, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e kanë pyet dikush për shokëve të vetë, ja Resulullah, a i cili flenë me bashkëshorten e vetë, a ka sevap? Pejgamberi ka thonë, unë për të pësta shty, a i cili shkanë në haramën zina, a ka gjëna? Thot, për gjithë sësi. Thot, pra edhe i cili flenë me bashkëshorten e vetë ka sevap. Sepse po e runë vetë vetën e vetë prej haramit, dhe po e runë motrën muslimane prej haramit, dhe një punë e tili bëhet ibadet adhorim. Njeri u shkanë një mëngjes qohet dhe shkanë punën tanë ditën, në fushë, në rrugë, në fabrikë, për më ushqie fëmijët e vetë dhe familjen e vetë dhe për më rujt vetë vetën e vetë prej haramit, mësë më dëtëru me vjedhë dhe më korruptu atje dhe mësë më dëtëru me shtridorën, është ibadet, adhurim. Gruja ambisja shtëpis atje qohët në mëngjes herët dhe fillon prej mëngjesi deri në bramje me pun të shtëpis kur panalë. Lodhët, shumë, dhe thët nuk qita ndrit kur gjë kërkush nuk për e shef punën tëmë. Motër për e shef Allahu punën tëmë. Ti jenë adhurim, motër, jenë ibadet. Puna jote në shtëpi, pregaditja ushqimit burët dhe fëmijëve, pastrimi i teshave dhe ambientit dhe i shtëpis, dhe për kujdesja për fëmijë dhe për shtëpi, është adhurim ibadet, motër muslimane. Dhe mos prit me të lavdruet të tjertë dhe me shkru gazeta për ty që përponën të në shtëpi. Se shkrun, shënohet i libra nesër kur të mërsh libra në tanë, në dorën e djaftë në shala, në ditën e kiametit e shëfë se ke bo i badet, të në ditën e kanë adhorim, sepse për i duarve tua kanë hangër dhe kanë pi shumë herë, shumë njerëzë për pas familës të ndë. I badet. Kështu që njeriut
shëndrohet jeta vetë krejt në ibadet. Dhe kjo është domethënia e fjalës së Allahut Azza wa Jall, "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun." Nuk kam krijuar njerëzit as gjinët për tjetër, vetëm të më adhurojnë mua. Pra të më adhurojnë mua, a vesh të rinë në xhami, apo të më adhurojnë mua krejt jetën e vet, t'ia dedikojnë të madhit Allah, të kërkojnë prej Allahut shpërblim dhe ngritje dhe ofrim të Allahu Azza wa Jall me ato punë të cilat i bojnë. Pra, jetën me qu për Allahun Azza wa Jall. Kjo është kuptimi më i ngushtë dhe më i mirë i ajetit Kur'anor. Dhe mës dhe të ndalim të kjo kuptim. E jo vetëm me ibadetet të cilat me ndonjë njeriu se janë shtylla të dinit dhe kaqë. Por jetë ati me qenë ibadet dhe adhorim krejt. Pra të arsujë Allah Azza wa Jall atje i thë pejgamberit alayhi salatu wa salam, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له ثويت ومحمد سنما نمازي تشتيل عبادته وذ دينته وذ كريتا أذوريمت عبادته وذ ثيريا كربان ذ أذوريمت تيرا ذ يتا يا مكريت أشتر الله أمضروا E kjo pjesa e fundit edhe jeta i me krejt është për Allahun, është komentim një asaj që ka dhe thamë më herët. Se njeriu edhe pun të cilat i ka halal, nëse i shëndrën, apo ka mundësi me i shëndruë në ibadet, adhurime, nëse me to kërkan kënaqësin Allahut dhe shpërblim nga i madhi Allah të bareke wa ta'ala. Pastaj. Ibadeti adhurime ka shpirtin e vet dhe ka trupin apo formën e vet. Shpirti ibadeti adhurimit është me besu Allahun, krijus, sundus, mbikëqyrës, furnizus, që ai të shpërblen, dhe ai të shef, dhe ai të shënon dhe të ruan njerëzit të tua që i ke derdhë. Dhe ai ke pas për Allahun, ai ke pas për shejtanin, ai ke pas për syefaqe. Është shpirti ibadetit. Shpirti. Ndërsa trupi i ibadetit, apo forma i ibadetit, të adhurimit, janë këtë gjymtyrë tona, duke filluar prej gjuhës dhe gjymtyrët e tjera të trupit. Për atë arsye, themi se namazi, një prej ibadeteve dhe kryesore adhurimeve ibadeteve, është, kur e bëjmë definicionin e namazit atje, është fjalë të caktuara dhe lëvizje të caktuara, në rruquën, në sejgjën, me kënu e lëhamin, me nejtën kam me lezu Koran dhe forma tjera të namazit, të cilat ne quaj me namaz dhe rësak jep selam. Këtë në gjimpyrë, forma namazit. Po nëse mungën shpirë të namazit, jeti adhurimi, e që është besimi, pra nëse nuk e ka atë adhurim, atë të levizje të gjimpyrëve të trupit të vetë, për Allahun, apo nuk e ka të besim fare të shëndosh, ato levizje dhe e forme namazit bjen, dhe bëhet tamam sigur se trupi pa shpirt. Dhe spranohet, për atë arsye themi se me adhurime në ibadete dhe jetën e njeriut, do të plotësohen dy elemente për me qenë i pranuar të Allahu, me pas për Allahun, shpirtin, besimin për Allahun, dhe me veprua që i shkërkohet nga Allahu dhe nga pejgamberi alayhi salatu wassalam. Mja dhanë formën e duhur, po edhe njetin me pas për Allahun të bareke wa ta'ala. Pastaj, çështja thelbësore, kryesore, për njeriun është që ta besoj Allahun, se në dorë tina është dami dhe dobija. Se Allahu sjell dëm dhe dobi, askush tjetër. Dhe këtë duhet ta sqaruar pak me fjalë më shumë. Allahu ka krijuar këtë gjithësi, këtë dynja. Dhe ka lënë ligjen te. Këto ligje, këto rregulla ne i quajmë ligje të natyrës. Dhe disa prej këtyre gjërave, ligjeve dominojnë ndaj të tjerave. Për shembull, Allahu ka lanë zjarën, ja ka bërë ligjë që mi i djekë drutë e thata.
Zvetan drut harama halal ai djeg. Edhe ka bër specifik dhe leçti ujit, i cili nëse kontakton me zjarrin dhe hudhet në zjarr, e shin zjarrin. Dhe ne këtu i quajmë ligje të natyrës që duken shiten. Nga ana tjetër, ka krijuar disa ligje, disa gjërat e cilat kanë lidhshmëri njëra me tjetërën dhe krijojnë substanca dhe ligje të reja. Edhe pse në esencë nuk janë të shëndosha, ndoshta edhe të mira për njerëzimin. Për shembull, klori dhe natriumi në mësojnë atje në kimi se janë materet dëmshme, kur janë vetëm, kur bashkohen e formojnë krypën e kuzhinës dhe bëhet e dëmshëm për njeriu. Kështu që nga kjo, dalim në fund dhe themi se Allahu ka kriju ligje të natyres, që ne i quajmë ligje të natyres. Ligje natyres është diellit nxehtë dhe të sosë, edhe zjarë të sosë. Ligje natyres se borat mërdhin ftofti, e ka për Zoti ligje, dhe me mendjen e vetë njeriu e ka zbuluar këtë ligje, dhe nuk ka nevoja të për filozofi dhe për ajete, për hadithe koranore. Ska nevoj fare. Mirë po, nuk do të thëtë se gjithëherë këtu ligjet natyres janë të dukura dhe Allah i kalan hapta zemi marë për shdën. Ja. Këtu ligjet natyres nga njëherë Allah i kalan të mshefta. Për shambull, Allahu kur ka dërgu e smundje, ka dërgu e dhe ilaqe dhe shërim për smundje. Për atë arsye pejgamberi alayhi salam ka thënë, nuk ka smundje që ka krijuar Allahu e që për te nuk ka shërim ilaç. Kjo është garancë nga ana e pejgamberit alayhi salam. S'ka smundje. Sado që të jetë errang dhe të mërshme dhe vështirë, pa ilaç nuk mjetet ajo. E gjetën nuk e gjetën ilaçin njerëzit. Dhe për këtë ka thënë pejgamberi shumë. Mirë, a i kalon Allahu ilaqet haptazi, apo duhet me shku dhe me i lipat jenë natyrë, i kalon të mshefta, si kalon haptazi, duhet me shku me i lip me i zbulu ato ligjet të cilat Allahu i ka kriju natyrë, por janë të mshefta, ja kalon njeriu të ndorë, me mendje dhe me logjikën e vetë me i zbulu ato ligje. Kështu që njerëzit, me prova të ndryshme kanë zbuluar ligje të ndryshme të natyres, ligje mbi ligje, ligje pas ligje të natyres, që në vend këtë ligje janë ndarë dhe janë quajtur shkenca. Dhe janë dhanë mas këtyre shkencave, grupet të mëdha të njerëzve që janë quajtur shkencëtarë. Dhe se krejt ato ligje të cilat dhere më tani janë zbuluar ligje të natyres që ne i quajmë shkenca nga ato që nuk i dim, janë sikur se më shtije gishtin e ndete dhe më nxirë. Po. Ne mburemi se kemi ecë për para shumë me shkenca. Ato ligje ne kemi zbulu, falë Allah që ne i ka mundësu në përmjet menës tonë, edhe ato që janë të mshefta. Në përmjet provave të ndryshme. Por krejt që ato shkenca dhe ligje që kemi zbulu dhe kemi nda klasifikun në për shkenca të ndryshme fizike, kimi, e medicinat e biologji dhe të tjera, janë krejt grahëzimna të shka ka met ende pa zbuluar, është sikur se me shti gishtin e ndetë dhe menzirë. Pra shumë pak, apo sikur se një piku i me marë prej detit. Po, gjithësia është e madhe. Mshefësit Allahot janë më të shumëta se sa ato që doken. Janë më të shumëta. Për atë arsye Allah me plotë të drejtë dhe fjalë të Allahot janë krejtë të drejta thët, wa ma utitu min al-ilmi ila qalila. Ju e prej dije si është dhanë shumë pak. Shumë pak. Sa do merë prej dije se dhe shkencave të ndryshme ke marë pak. Pra ke marë një pik uja po një lugë ujë prej dite dhe që anët të madhë. Kemi zbuluar në gjithësi se ka gjërat të cilat e dëmtojnë njeriun, të bëjnë dëmë dhe dëbi. Dhe dëbia dhe dami i tyre mund të vi nga dy mënyra, nga faktoret e jashtëm dhe nga faktoret e mbrendshëm.
është vërtetu dhe zbulu se helmi ndikon që njëri ju mjënal zemra dhe me vdek. Pra, mjënal zemra se rezultat dhe efekti helmi që e përdori. Ndash me qëllim, ndash e qiti dikosh. Ligje ka bëzot natyres. E përdor njëri ju helmin, ndalet zemra dhe vdes. Ndikon faktori jashton, ndëm të njëri ju, por nga njëherë ndikon edhe faktori mbrendshëm. Dhe njëri ju t'i nalet prap zemra, po kse radhe pa përdor helm heq. Ku dëm e lanta? Qfar faktori jashton me gjithë njëri që në alë zemra? Ska faktor jashton. Këtë faktor nuk kun të zbële jaskosh. Është i mbrendshëm, ne thimi ka ardhe gjelja tina dhe dashu në alë zemra, dashu në alë mëshkni që është dushuj. Kërësoria jetë ati për fundaj. Dhe themi se dami dhe dëbia është ndorën e Allahut të madhruar. Fënd. Sepse dhe helimi o Allahi që nuk ka tjetër posti. Pa deshtë Allahur nuk janol zemrë njëriut. Asë njëherë. Se atë lidhë që ka bo zote ka krijuar në helum. E që është me helmuar zemrën gjakën dhe me nal. Kur dënë zote atër jekë. Se kurse zjarëja tje që ka veqëri që tha me djek drutë e thata dhe me djek gjallesen, kur dënë Allahu e hjek, e të hjek atë specifik. A nuk e të hjek e Allahu specifike në djekës e zjarët nda Ibrahimit Alehi Selam, e ngritë atë specifik të zjarët, edhe zjarë i madhë, sa që nuk është ndezë kur në dunja të zjarë ma i madhë, se sa që është ndezë për me djek me kal Ibrahimin Alehi Selam. Dhe këtë në dëshmën Kurani madhruar, u kulna ja naru kuni berden, u selamen ala Ibrahim, dhe ne i tham, o zjarë, bëhu i ftaftë dhe shpëtus për Ibrahimin alejhi selam, tërheqe veqorin e djegjes. Deta nuk myt njerëz atje, a nuk i tha Allahu Musaut, hu dhe shkopi dhe hafen rrugt, dhe deti i terun, edhe kalun detin, edhe helmin kur danë Allahu të rjek specifiken e helmet vdekje prusis që e ka. Për atë arsye, Khalid ibn al-Walidi, shok i pejgamberit alayhis salam dhe burr i madh dhe komandant i pashaq që s'ka pas kurra se Allahu nuk do të ketë histori sikur sa ai burr i madh, kur takohet një herë në një luftë me një komandant të Bizantinëve, Anzan Arab komandantin e Bizantinëve, i cili pe i frigës muslimanëve e kishte marr onazën e vet dhe me helm rena. Ka thonë nëse vjen puna me hupna dhe më mëzën rëb, e pije helmin mës bin dërt mëslimën dhe duke me ndu se mëslimën gjen bisha. Ka thonë ma mirë me mytë, se sa ma mirë me mytë me bëvet vrasje, se sa më rënë, më rënë duar të mëslimën dhe. A nuk e ka di që pa thonë zotës mundes. Kjej ka i katina, që pa thonë Allahu nuk mundes. Dhe dënë Allahu azzawajal dhe Khalidi bjen ballën ballë, beteja fillan, vazhdan, Halidi të hec, për para të hec, ballën ballë me këtë qafir. Dhe i thët nalë pakun falë, dhe kjo e mërë dhe me qëllë nazë në pithë, qëka e të bo, thët për i pikë të se nuk du më ranë dorë t'juve. Thët nalë, a bën të api une. Khalidi thët, a bën të api unë që atë helëm. Kënë nalë thët, qëka punë e këtin, qësh bepi ju, për du më mytë vetën, më së më ranë dorë ti, ta shkë për dënë me mytë vetën e vetë. Khalidi thët me piju në këta mësë më myta, bohën shte mësliman. A i thët të kush e pin e myt helmin. Dhe e merë helmin dhe qelë dhe thët, Bismillahi lëdhi la je dhurru ma smihi shejon fil ardi wa la fil sema, wa hua s-semiu l-alim, në amrin e Allahut, i cili, me amrin e ti nuk bëndëm kur gjo asë në tokë, asë në qilë, pavon amr zotit. Së në të bëndë dëmë kërkosh, edhe pinë helmin. Këj hapë sytë për që për vdese, për që për bjën tokë s'ka. Khalid e vazhdojnë luftën dhe këj bëhet musliman. Pra, ligje të jashtëme të cilat faktor të jashtëm që mund të ndikojnë, nuk më hohen, mund ndikojnë, po edhe faktor të mbrëmshëm. Këtë ka zbuluar e njeriu. Dhe faktor këtë janë dorën Allahot, dhe si fundit dalim konkluzat jese dorën Allahot është dami dhe dëbija. Pastaj, Allahu Gjellëshanu ka krijuar njeriu me prirje për
të mbrojtur dhe me përkrah të dobishme dhe më mbrojt nga e dëmshmja. Njëri është i prirë krijes e tillë dhe e dëmë të miren dhe orin të keqen dhe anën nga e mira gjithë për njëri ju. Dënë me mbrojt vetë vetën e vetë nga të ligat e nga të këqijat. Natyria ka vëzotja, ka mbjellë njëri ju të me dashë të miren. Për atë arsye, i ka bërë dhe sebepet dhe shkaqet dhe ligjet të cilat i ndihmoj njëri ju për me ikë të keqes. Allah azzogjel dhe ja ka bërë halal dhe njeriut mi përdor atë gjëra nëse i përdorë mënyrë legjitime dhe mënyrë të pajtushme si në pasë dëshire se Allahot të bareke o tala. Pra të arsye njeriu kërësë muhet në të rësh se li pësherim shkën të mjeko dhe li barna. Dhe nëse shkën të mjeko dhe li barna prej ti dhe ashenën barnat, a i ka kërkue shërim në mënyrë halal, në mënyrë legjitime. Po nëse shkën të mjeku i dhëmve dhe i dhëmë barki li pritime ashenu barnat, a i ka gabu rrugën e kërkimit të shërimit. Po nëse shkën të vorri mjekut, sa jo mjek, dhe i lutët vorrit mjekut me ashëru e këte, a i ka gabu ka përdore me tëtë jo legjitime. Jo të lejuar, nëse mërë recetën të cilën ja ka dhanë mjeku për më shkuën barnatore me i marë barnat dhe atë bësi hajmali dhe vjerë në krahë djath, a i ka përdorë shërim në mënyrë jo legjitime. Apo e mërë atë recetë dhe shtinë në ujë dhe dhe të me pi me ujë bashkë, a i prapë se prapë ka përdorë metodë jo halal. Gruja e cila është sterile, e ka halal me lyp ilaq për me lindë. Dhe nëse shkën të mjeku atje dhe lyp ilaq, e ka halal. Po nëse shkën të vorri atje dhe i thonjë se dohet mu që para sabahit e mas sabahit e me shku të vorri e me bo të avaf të filan vorri atje e me lidha atje një pej e me bo këte me bo atje, ai është ai kërkim i shërimit është ndaluar të Allahu madhruar dhe është haram. Nëse nuk ka mjek apo nuk kryen punë mjekimi barnat dhe i drejtohesh Allahut me dua dhe me lutje dhe i thunë do një vla musliman në vla lutë Allahum për mu se jam e simur ke kërkuar shërim në përmjet, mjetëve apo faktorëve që Allah i ka bërë legjitim dhe halal. Po nëse shkën të i vdekur atje dhe i thu se ti ke qeni i mirë kër e ka në gjallë dhe tash për së vdekur i ndihmë mu të Allahu e ma shërën fëmin e grunë dhe mu dhe këte dhe këte, ke kërkuar i laqë një të gabuar ke bo haram. Kështu që njeriu nga ligjet e kësaj natyre është në gjendja për kësaj dënjaje dhe kësaj natyre është në gjendje ta kuptej dame dhe dobin e vetë. Është në gjendje të kuptoj dame dhe dëbineve si bas materjes. Ndërsa e që ka del jashtë materjes, që qunja që shkenc jashtë metafizikës, a i më mbetet i pates. Nuk din që shme kërku e shërimin e shpirtit për ditën i kiametit kur del. Nuk din, ka dit për këtë dynja o për trup, sepse ka provuar dhe testuar qatë mjetë dhe barna, deri sa ka arë në përfundim se filan ilaqi është i nevejshëm dhe i përshtatë dhe sukseshëm filan smundjes. Ndërsa, filan adhurime dhe i badeti, e dënë Allah dhe në pështën për zjermi gjehnemi dhe në dhytë o natën e vorët, s'ka mundësi. Aty duhet vetëm që ka në vjenë prej snalti dhe fundët. Pra, të adhërohet Allahu për çka është mas vdekjes dhe të kërkohet shpërblim dhe shpëtim vetëm në atë mënyrë që Allahu na ka porosit dhe na ka bërë neve legjitime. Ku dim ne me çka Allahu është i kënaqur? Ku dim ne se çka na shpëton neve prej dënimit të Allahut nesër, sikur se mos na kishte zbrit Kur'anin dhe na kishte dërguar pejgamberin alayhi salam? Ku e dim? Për atë arsye kur del njeriu jashtë kësaj, atëherë delion
Del jashtë ligjeve të cilat Allah ka përcaktu dhe shkon të vorët atje lutet dhe shkon të idolet atje lutet dhe I thot njëri ju ti je biri zoti dhe të atje se në 3-400 zotra dhe del që I themini në shirk krejt sepse nuk është në gjendje me kuptue natyren e adhurimit I badetit punëve të mira të cilat ka njëri ju dobi prej tyren ditën e kiametit kur del para Allahot a zëvë gjendje po vlazë Pra, Allahu është ai I cili sjell dëm dhe dobi dhe në dorën e Allahut është çdo gjë dhe ne lutim Allahun Azza wa Jall na mundësoj që të jetë Zoti I kënaqur me neve, të jemi në rrugën e vërtetë dhe të na udhëzoj Allahu edhe më tej neve dhe të na forcoj imanin dhe besimin dhe bindjen më të madhe në Allah se në dorë tina është çdo gjë dhe nuk ka kush që na bën të mirë as të keqe pa desh I madhi Allah të bareke wa ta'ala Allahu na I falë të mëkatet të mëdha dhe të vogla ato që ka I dim dhe si dim na udhëzofte neve dhe krejt shoqërin ton Zoti ju shpërblef wassalamu alaikum rahmetullahi wa barakatuh Allahu a'la wa akbar Allahu aqwa wa aqdar mimman ada wa takabbar ممن بغى وتجبر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر ممن عدا وتكبر ممن بغى وتجبر وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر وبات بالله يكفر وراح بالكفر يجهر مستخدما كل منكر وحاشدا كل عسكر فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر فالله يملي وينذر إملاء غيري مقصر وسوف يعلي ويظهر جنوده غير مؤثر عليهم أيام من كل قوم ومعشر وسوف يحمي وينصر وسوف يعطي ويظفر وسوف يحمي وينصر وسوف يعطي ويظفر أتباع أكرام منذر وخير داع مبشر الله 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 أعلى وأكبر الله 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 أقوى وأقدر الله أعلى وأكبر الله أقوى وأقدر رعاها وكثر في ظل كل مظفر قامت تنادي وتجهر كم قلة ليست